Në harkun e 30 minutave, 3 vjet më par, është konsumuar tragedia më e madhe që ka ndodhur ndonjëherë në vendin ton. Shpërthimi i municioneve në fshatin Gërdes të Vorës, vetëm 13 km larg kryeqytetit, ka sjell bilancin më të rënd në viktima në vend. Ora shënonte 12 e mesditës, kur është dëgjuar shpërthimi i par në fshatin Gërdec, e pas pak minutash, edhe një tjetër shpërthim më i fuqishëm. Bilanci të gjithë këtij shpërthimi ishte tragjik. 26 të vdekur dhe mbi 300 të plagosur. Tragedia ndodhi në datën 15 mars të 2008-s në fshatin Gërdes të Tiranës. Gjithçka ka ndodhur kur 21 grupe prej 3 vetash ishin duke të shmontuar municione luftarake që ishin të grumbulluara në depo prej shumë vitesh. Shpërthimi i depove të municioneve ka dërguar në 2 spitale të Tiranës, ato Ushtaraksi dhe Nën Tereza, të plagosur ku plagët që ata kishin marr ishin me djegje. Disa prej të plagosurve janë dërguar në një spital në Itali, ku edhe kanë gjetur vdekjen për shkak se plagët e marra ishin mjaft të rënda, duke bërë që numri i viktimave të shkonte në 26 persona, të cilët janë Qemal Deliu, 47 vjeç, Kore Deliu, 45 vjeç, Liliana Deliu, 25 vjeç, Jetmir Deliu, 24 vjeç, Flavio Deliu, 3 vjeç, Hysen Cani, 51 vjeç, Muhammed Hoxha, 57 vjeç, Besim Çanga, 51 vjeç, Roland Alla, 21 vjeç, Reshit Kruja, 47 vjeç, Mehmet Hazizi, 62 vjeç, Bukurie Cani, 46 vjeç, Arben Hasa, 31 vjeç, Zilie Kaca, 29 vjeç, Endri Dovrani, 36 vjeç, Shefki Cani, 36 vjeç, Zilie Leti, 20 vjeç, Ilirian Malci, 45 vjeç, Shipe Hasa, 25 vjeç, Azem Hamoli, 24 vjeç, Nafie Laçi, 35 vjeç, Zelfi Ahmeti, 34 vjeç, Erison Durda, 10 vjeç, Raimonda Durda, 34 vjeç, Jetmir Balazhi, 20 vjeç, Resmie Kranja, 19 vjeç. Një grup nga Ministria e Mbrojtjes në mars të 2008-s dhe agjenta amerikan të ATF-s mbri në Tiranë ku qëndron 7 ditë në ndihmë të ushtarëve shqiptar për të pastruar zonën e infektuar nga shpërthimi i fabrikës së demontimit dhe për të hequr nga toka predhat e rëna nga ky shpërthim. Sipas të dhënave, janë shkatëruar nga shpërthimi 5413 objekte, nga ku nga këto 32 janë biznese dhe 34 të tjera janë ferma bujqësore. Janë dëmtuar 8 shkolla nga shpërthimi i depove të Gërdecit. 3.5 km është perimetri i vatrës së shpërthimit, si dhe dëmi shkaktuar nga kjo tragjedi, sipas një vlerësimi paraprak të Entit Kombëtar të Banesave, kap shifrën e rreth 2 miliard lekëve. Por gjithashtu, tragjedia e Gërdecit i ka kushtuar qeverisë plot 30 milion dollar. Kjo shifër ka dalë pas përfundimit të gjitha vlerësimeve të bëra nga ekspertë e Entit të Banesave.